Nëse Partitë Konservatore CDU/CSU fitojnë zgjedhjet e shkurtit 2025 në Gjermani, ato mund të shkurtojnë përfitimet sociale. Heqja e kontributit social, të ashtu quajturit parat për qytetarin, do të lidhet me personat që kanë mbetur të papunë për një periudhë më të gjatë kohe, si dhe me integrimin më të mirë të më shumë se 5.5 milion të papunëve afatgjatë në tregun e punës, siç njoftojnë mediat në Gjermani. Sipas sondazheve, kreu i CDU-s dhe kandidati për kancelar Friedrich Merz ka shanse mjaftë mira të zëvendësojë Olaf Scholz-in e SPD-s si kancelar pas zgjedhjeve të reja të planifikuara të mbahen në 23 shkurt. Konservatorët sakaq ngrenë pikpyetje të mëdha edhe nëse Ukraina, siç shkojnë në Gjermani, duhet të vazhdojnë të marrin paratë për qytetarin në vend të përfitimeve më të ulta, siç i marrin azil kërkuesit e tjerë. Pas ulmit rus në Ukrainë, rreth 1000 ditë më parë, shumë refugjat ukrainas u drejtuan Gjermanisë. Deri më tani ata kanë marrë përfitime sociale në përputhje me ligjet europiane. Aktualisht në Gjermani jetojnë rreth 1.2 milion refugjat ukrainas, gati 530 prej të cilëve janë klasifikuar si të punësueshëm nga Agjencia Federale e Punësimit në muajin maj dhe për këtë arsye kanë të drejtën e përfitimit qytetar. Kjo do të thotë se ata marrin deri në 563 euro në muaj dhe shteti u mbulon edhe qiran dhe shpenzimet e ngrohjes.